Dokumenteve të nevojshme për regjistrim të veturës ju duhet t'ia bashkangjisin edhe disa fatura. Këto të fundit dëshmojnë se pronari veturës është paguës i rregullt i mbeturinave. E ky kushtëzim vlen për të gjithë banorët e komunës së Prizrenit, i cili ka nisur të zbatohet nga shkurti i këtij viti. O krejt sene që ka duhet edhe tatimet e të bërlogët e krejt, pa tjetër, pa e pos, se bërlogët nuk bën heq. Por këto kushtëzime nga Ministria Administrimit të Pushtetit Lokal janë vlerësuar si të jashtë ligjshme, da i ka kërkuar nga të gjitha komunat që kanë këtë praktik të ndërpresin. Me gjitha të komuna e Prizrenit ende nuk po e përfil kërkesën e Ministrisë së muajit qëshor. Ata po vazhdojnë me kushtëzimin e qytetarve. Jemi duke bërë analizën dhe në qofë se na rezulton se më mirë është me rikthyer gjendjen e mëparshme, ne do ta bëjmë një gjë të tillë. Për shpërfillje të kërkesës së MAPL-s nga komuna ka reaguar edhe organizata jo qeveritare ECMA Ndryshe. I bëjmë ti rekrutarit dhe kryesuesit që të ndërmerë masa sa më të shpejta kohore që të anuloj këtë vendim antiligjor që i prek të drejta qytetare. Megjithatë, këto reagime të OJQ-ve sipas zëdhënësit janë të panevojshme. Reagimet janë prej OJQ-ve që jo rrallëherën Prizren janë edhe parti politike opozitare, dalin prej funksionit të tyre që mund t'japin ekspertiza profesionale në një fushë caktuar. Madje Berisha tha se deri tani nuk kanë pasur asnjë reagim nga qytetarët, vetëm se kanë rritur përqindjen e pagimit.